Quindi so come se veniamo a stivi. Oggi vamos a... Adesso è arrivato un video theater, vi spazio i miei video, scone bene subscribe channel, per un po' piese. Ma siamo di... E follow Instagram, vamos a bit ci pace, vamos a andare a Mops TV. E bene foto nel fondo di like. Con un po'... Normale. Normale, come si chiama un po', io lo vai fare. Bene foto nel fondo di like, e da che ne lì, su mi sapere io ve... Mi abboni vlog, e sapere io ve esempio, se mi abboni vlog. Ti sei tu vlog a vlog? Vlog. A vlog. E da di pa che ci fai? E da c'è una cosa, c'è qualcuno che non mi ha votato in ditten. Invece pa? Da c'è una cosa, c'è qualcuno che non mi ha votato in ditten. E da... E sai che come fanno i vlog i miei, ah? A come fanno i vlog i miei? Costati. Tu c'è da c'è una idea, mi per vlog, e da... Ok, my family, vendosë pak me lujt në vëzën shka? Call of Duty. Vendosë me lujt në vëzën Call of Duty. Masa në dyta të rime në basët. Që e u vëzën të shtu lojnë të e bo gati, se ta në ditën... E të bajt. Se ta në ditën kilun, edhe ditë që shmeshtu, që shmeshtu, unë e smarë vesh. Jo, smarë vesh, di fak me shtu, ama nuk di që shmeshtu me di vejta. Unë me një kundra o vejzi, kështu që dhe të ashtoj o vejzi pak. Një vë një? Po. Jo një vë një. Unë me pot një shok edhe ti një shok. Dë vë dë. Tre vë tre. Tre vë tre? Po. Mund edhe katë vë. A më në kundra te, kështu që të ljuj në pak mësë rejna në ashtë i hina. Baze. Ok, mësë më rëfim e video një që zhe pak këtë të latë. I këti pak. Ha? Tada, lige zaj, të lomë shkët një manifër pa për që të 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 Oh! Oh! Ani ka që të ka në dzej! O, da ka da në dzej! Shtërijo njerë, dhe që shumë sove, shumë da? Shtërijo! Shtërijo, jë për shtërijo! Ka dhe, ka dhe, ka dhe! Tire, ka dojnë tiri në nërë, tire.
disse na roseira. Vai querer se trago. Sam le onë u lajta, u drejtova, edhe u vejtë zemë shtalot të bazajti i ka mor do guma, ndokët, shka janë për deti ose për pishina më të mdoja, po unë jam të shku me këshyr edhe pite gjami ka me dalë. Ka të lëma, qështë e knëshë? Ha? Qështë e knëshë a të njerë? Kom së më vjokë dhe u eri dëmë në uove. Dil ka dili? Ha? Dil ka dili? Kom së më vjokë dhe u eri dëmë në uove. Në uove. Papa dhe. Vëtë qëre mos më më dhe, qëre? Kajte më ngërgëllëzoj? Smoky, smoky, qmeshka? Në nështë. Në bëm papu? Tate? Tara u ljoga. Okej, më pësëm, Lë, shpresoj që ka pëlqyë që ki paka shumë, që ki vlog një shkurë, që s'ka po se shka me bo, që ka do vejtës... Në të lujtë Call of Duty. Që vejtës të lujtë Call of Duty kurs në ollët, vesh lënë. Edhe se këshira video në TRP Matrix, edhe ku mdo që ollë ka shumë... Jo që kam në isen kundë në youtuberave tjerë, i du Kate, i përkloj Kate, po ku mdo që Aleudi Mustafa me shku në gjusën finale, po, a kënga që ishte maj sukses shumë, edhe... Shno sharko, ka di tjera. Edhe, ma mërme që ka përqyë që kjo video, mës harënë me bo like, share, subscribe, bërë subscribe më bo pjesë e ma përshemë dhe, edhe je. Shemi në video në tjetër. Peace out. He, shemi në video në tjetër. Peace out.